një hadith shumë interesant, një hadith të bukur, një hadith mjaft inspirues, i cili hadith në vete përmban këtë parim dhe këtë rregull të rëndësishëm. Shpërblimi i veprës vjen nga vetë lloji i veprës, mirë po është një hadith i cili na flet për një njeri të mirë, të rëndomt, një njeri i cili nuk ka qenë i rëndësishëm në shoqërinë ku ka jetu, në kohën kur ka jetu, një njeri i panjohur. Mirë po, për shkak se ka qenë një njeri i mirë, Allahu e ka shpërbly me shpërblime të mëdha nga se veprat e tij ishin të mira. Transmetohet nga pejgamberi sa në hadithin i cili gjendet në koleksionin e vërtet të Imam Muslimit se një njeri derisa ishte duke punuar në tokën e tij, një bujk i thjesht derisa ishte duke punu në tokën e tij, e dëgjon një zë i cili buron dhe del nga një re, do thotë rret në qiell, një zë del nga një re dhe nga ajo re del zëri ku dëgjohet, ky njeri dëgjon duke ai zë thot kështu. Shko, domethënë i thuhet asaj reje, shko dhe ujite me shi me ujë tokën e filanit. Dhe me të vërtet kjo është diçka e çuditshme, e habitshme, nga se ne e dim se rret nuk kanë zo në kuptimin e asaj që të flasin me njerëzit. Ne e dim cili është zëri i rreve, ne dim për rufene, ku ta diune, mirë po, që rreja të komunikon me njeriu, kjo është e pazakonshme. Madje nuk ndodh kjo. Mirë po, ndonjëherë Allahu i Madhreshëm i thën dhe bën përjashtim në ligjet e tij kozmologjike. Dhe ky bujku i thjesht, derisa ishte duke punuar në tokën e tij, e dëgjoi atë zë dhe filloi me shiqu atë re e cila filloi të lëviz derisa arriti në një vend të caktuar dhe aty shpërtheu shiu. Dhe ky bujku filloi të ecë në drejtim të shiut derisa arriti pikërisht tek ajo parcel e asaj toke e cila tokë ujitej me atë shi. Kur arriti ky bujk tek ajo pjesë e asaj toke, vetëm ajo tokë ujitej me atë ujë. E pa një njeri dhe i tha: "Të lutem më fal. Si ta thon emrin ty? Si ke emrin?" Ai i tha: "Për çka po mpyet si e kam emrin? Çfarë po të intereson?" Ja ktheu ky bujku. Tha: "Unë derisa isha duke punu në tokën time, e dëgjova një zë prej re, nga kjo re, ku dëgjova duke thënë, shko, i thuhet kësaj reje, shko dhe ujite tokën e filanit." Ai në fakt ishte pronari i asaj toke dhe ai ishte ai zotriu që e dëgjoi atë emër. Atëherë kur e kuptoi ky bujku i rëndomt çfarë po ndodh, i tha: "Të lutem, pasi që unë jam tani dëshmitar dhe unë krejt këtë e përjetova, a kam mirësin të më tregosh çfarë njeriu jeti, kush qenë këti? Kjo diçka e jashtëzakonshme. Çfarë vepra të mira ke ti që unë jam dëshmitar dhe përjetova diçka të jashtëzakonshme." Ky njeri, i cili edhe ky ishte bujk i thjesht, tha: "Nuk kam ndonjë gjë të jashtëzakonshme, mirë po, unë kam një parim. Parimi është ky. Në momentin kur vije koha që unë t'i marr këto bereqete, këto të mira prej tokës time, unë bereqetin që e marr nga toka ime e ndaj në 3 hise. Një hise ja lo familjes time, një hise e japi sadaka dhe një hise, një të tretën, e deponoj për me e mbjell këtë bereqet për vitin tjetër." Do të thotë, shiqoni të nderuar vëllezër, ky njeri gjatë tërë jetës tij, sa herë e ka punu tokën e tij dhe sa herë ka ardhur momenti me e marr bereqetin nga toka e tij, kështu ka vepruar. Do të thotë, krejt ato bereqet dhe krejt ato të mira, ato rendimente që i ka marr nga toka e tij, i ka nda në 3 pjesë. Një të tretën e atij bereqeti
e ka ofru lëmosh dhe sadak për nevojtar dhe të varfërit, një të tretën e ka nda për familjen dhe pasurinë e tij, një të tretën e ka deponu për me e kultivu dhe për me e mbjell në vitet vijuese. Në të thotë, kjo vepër e mirë dhe kjo mirësi që ky njeri ka jap sadakan në këtë formë, ka bo që toka e tij të privilegjohet, që toka e tij të jetë e veçantë prej gjitha tokave tjera.